Nëse gruaja ime fal namazin për shkak frikës ndaj meje, sepse unë e urdhnoj, a bën ajo shirk? Ajo me këtë vepër nuk bën shirk. Kur bëhet frika shirk, atëherë kur do të frika ndaj njeriu të bëhet më e madhe ose e barabartë me frikën ndaj Zotit. Dhe kështu që nuk besoj që këtë rast konkret, kjo gruaja ka aq frikë ndaj tesa ndaj Zotit. E mos flasim për më të madhe se ndaj Zotit. Nëse frika e njeriu arrin dhe bëhet e barabartë si frika nga Zoti apo më e madhe se ai është shirk. I dhujtari që e ndjerë tërës e që një nga feja. Për këtë rast, frikë respektin që ka gruaja ndaj burit, bëhet sebeb që ai të falë namazin, kjo mund me qenë ndoshta mungesë e sinqeritetit në fillim, por le të vazhdojnë të falet ashtu, se namazi si adhurim, nëse bëhet, me leje në dimën Allah do të alargon atë nga të këqijat e për të këqijave është të bëhen vepa jo për Allah, po për dikën tjetër. Në kështu që të duhesh ta këshillosh, ta korrigjosh, dhe të regosh vlerat që ka namazi dhe ta bindesh atë që ajo të falet për hir të Allahut, jo për frikës që ka prej teje.